Në nënshkrimi i bordit të paqes, Trump firmos me përfaqësuesit e 19 vendeve e pranishme dhe Vjosa Osmani. Ceremonia e nënshkrimit të bordit të paqes, iniciativë e re e presidentit amerikan Donald Trump, u zhvillua me pjesëmarrjen e përfaqësuesve nga më pak se 20 vende dhe pa praninë asnjë aleati tradicional të Evropës perëndimore. Ngjarja e mbajtur në Davos u dominua nga vendet e lindjes së mesme dhe Amerikës së Jugut. Në mesin e liderëve të pranishëm ishin përfaqësues nga Arabia Saudite, Katari, Emiratet e Bashkuara Arabe, Argjentina dhe Paraguay. Gjatë fjalës së tij, Trump falenderoi të ftuarit duke cilësuar si lider shumë popullor, në shumicën e rasteve edhe në disa raste jo aq popullor. Presidenti amerikan e përshkroi Këshillin si diçka vërtet unike për botën dhe duke folur në ceremoninë e nënshkrimit të kartës themeluese, tha se mund të bashkëpunonte me Kombet e Bashkuara për të zgjidhur luftrat, jo vetëm në lindjen e mesme, ku lufta Izrael-Hamas në Gaza ishte, siç tha ai, pika fillestare e ides. Megjithatë, ai nuk dha detaje specifike si mund të organizojë ose zbatojë një bashkëpunim i tillë me organizatën e Kombeve të Bashkuara. Pas fjalës së tij, Donald Trump ul në tryezë dhe ishte ndër të parët që nënshkroi statusin themelues të Këshillit të Paqes. Përfaqësuesit nga Bahreni dhe Maroku ishin të parët që firmosën, ndërsa sekretaria e shtypit e Shtëpisë së Bardhë, Caroline Leavitt, prezantoi më pas anëtarët e mbetur që erdhën për të shtuar nënshkrimet e tyre. Vendet pjesëmarrëse ishin gjithashtu Bahrein, Maroku, Argjentina, Armenia, Azerbajxhani, Bullgaria, Hungaria, Indonezia, Jordania, Kazakistani, Kosova, Pakistani, Paraguay, Katari, Arabia Saudite, Turqia, Emiratet e Bashkuara Arabe, Uzbekistani, Mongolia. Kosova u përfaqësua nga presidenti Vjosa Osmani, e cila hodhi firmën e saj krah presidentit Trump.